po. Këtë dëshonit i kitë me? Këtë dëshonit me orë, me kështoj, me pasoll, me... A i kishtë trajt? Jo, pre shmime të arsyshme. So i ki kështë një? Kështë një 2 euro. 2 euro, ja, si pas kështë trajt. Ja, në kështë trajt. Shumë, ama mirë të bunë këtu me zi, a me pjekë, se... Valo, edhe me zi dhe me pjekë janë të mira, kur janë të mira. Ajo që zvynë, zvynë, ashtu, ashtu, ashtu. Jo, këtu të mira dhe në mjollë të mishti i bunë. Po, valo, po, jo. Po, më interesën, sët, a këshit është ajo? Po, pësa ko gjamirë. Ko gjamirë. Po... Se di ka deshone... Dita e mirë. Që të përdo me bje, orët së hëtë? Orët janë 10, që ato 2 gjysë janë të faqë i rume. 10 eurot kilo. Sa tani prej atyne? Atja që sëne? Që zuja? He, shumë mirë. Na e vazhdoj mua betin. Po... Deshta me të piti qka. Hajde. Nuk e dija e përdojnë e anej ka deshoni me yllin bol. Po, e përdojnë ka herë. E, qka fi bje që ke me yllin bol? Unë e kështu me yllin bol se këm po kërë këmë. Sa të kalon një e mirë, se ne i për të kalëzoj qka me yllin bol. Hajda, presëm. Presëm pak. Dhe më thonë me yllin bol e bukur, e mirë. E bukur si ona. Shumë mirë. Po. Po, po, a Yuli nuk shijet, po është më sheft. Vesh dikush është? Do është me mësu që është me zhjetë si s'varë Yuli, se kam nevoj. Jo, la nuk din ti ishë, i po shërë jeti. E të më një pytje, nuk e di a vëra për në heshë kështë, a jetë të pështë? Ka jërë, po, kur e më ponë majri. Majri, nëse jemi një gardë, po, edhe e kalën venin e tretë, po, në cilën venin je? E si të kalësht rejtin del në dytë, në ka dal në të forin, e? E sigurët, ama sa tabelve s'pak. Po. Afro. Okej, moj mikrofon. Po. Qëra? Po vëqë mos pëta marrë bukën të na? Ja, ja, në stani. Personi parë që të dhe me thonë të kalu. I dytë që kë. Po. I tretin. Edhe ti pe kalën tretin. Po. Cëllë po delë, cëllë po bosh? Po delë i treti. E pëse dhe i dytë? A për shesë ka po, ma murë buke. Ka jërë matematika po. Matematika këtë e shtirë, s'ma ka dorë sa zmu. I derumë. Për të përshëndes, i shodat qitën krejtë. Me të mirë, ashe qërë se i në mirë, kalon i mirë, në dashin ojo armu në mërni. A të marë dhe së të kërkëj së to. Hajde për kërkëj pak. I martu mje. Edhe na i ditë, goti. Goti. Herë për ju. Goti, goti, edhe pak. Shama të bërë, të më thonë, mere qenin e sharët kërë dillin Prishtinë dhe stutën të arika. Të kaj që kemi? Gjakova. Gjakova, shabon e bërë, që shje, e e mirë, shabë bëni, mirë numër tonë. Mirë, ju, që shini, i laket mirë, mirë qërë. Që kemë, bre? Dullë të veç për shef, këta e jënë prej ashtët. Qëmana?
Po, pi jashtit, jashtë gjakovës. A gjakovës, a jashtë gjakovës. Jo, në thashmë se tani jashtë, në kanë orë pi jashtit, në kanë bruna e qikolata, në zemë, për jasë. Lekre, s'ka lidhe. Një pytje, a keni jo anena, anë dy? Tri. Tri. Anë e ka gjakova, e përdërni këtë fjallën me yllin bala jo? Me yllin. E kanë me yllin bala, se se marrë, se smirna me të. Përdojnë ajo? Ja, sërë që përdojnë. Na kemë ma shumë kësi shpreje, ade matrona. Ajde në një matron? Dishka që mëj me qua dhe unë? Ja, sësoj se kemë. Ali, lekrej, lekrej. Një pytje tjetër. Jeni, se cëllë, mena e ne edhe përgjigjë një pytje. Jeni të vrapu. Edhe e kalën e vrapusin e tretë. Cëllën vendin? Trajte bërë, bërë. Trajte. Trajte. Ku e nejtë t'jo këto? E unë e ndrova pak, hajë s'ka lidhe, hajë më s'fali ju, më s'ka zë një kërkuj se tani më dalin fjallë. A më në dhonë me të avutin një pytje tash? Isha asë më gushtan, preni nëse më gushtan. Do me thonë, jetu ecë me kërë 70 km në orë. Për një orë. Matematik. Për një orë, solar shkën. Vetë pak, solar shkën. Jetu ecë, edhe një arë. Që edhe një arë. Që më gandë. Të që të zë pak. Jetu ecë, me kërë, 70 km në orë. Këto vëmendje? Dhe të lasë shkone zvëzitin në një qëra bënë. Sko lidhe, o pytje e thjeshtë. 70 km në orë, për një orë, so kilometra i bënë? Për një orë, so kilometra shkojmë, a? Shtavet? Shtavet? Eja, për 70 minuta, qysh? Jo, për një orë, so kilometra ecë. Dhe më dhonë, so i kalën. A, tre, si më si hongë, si më pështjele. E borgë, a keni në një tjetër? Po, që edhe një pytje kjo është të bonë, po hajtë, këta për ashtë trajtë. Hajtë, të falirë. Treni është të vëzit 250 km në orë. Këtë me 250, me 80, me tranu? Jo, jo. Ma mërë, treni o këvë. Hajtë, treni. Po, hinë në tunel. Tuneli është i gatë 300 metra. Qëfar në gjyre i ka pas të eshat konduktiri? Ka dhe një mirë shqimi, e ka po të kuqë, e ju përshëndes, ta e mderit, tukë. Ka nujtë, valla.